Do të flasim tani të nderuar shikues me gazetarin, fotografin dhe regjisorin e njohur nga Norvegjia, i cili ka qenë edhe fotograf i UÇK-s gjatë luftës së fundit në Kosovë. Me mua në studio është zoti Pal Revzdal. Zoti Revzdal, mirë se erdhe në magazinin InfoPlus. Thank you very much. Faleminderit që po ftesët. Sot në 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës, keni dorëzuar fotografi, video e materialet të ndryshme nga periudha e luftës në Kosovë. Këto dëshmi sot i dorëzuat në Institutin për Krime Lufte. A janë materialet të cilat nuk janë shfaqur deri më tash për publikun kosovar dhe për atë ndërkombëtar? Një pjesë e këtyre janë përdorur në CNN në vitin 99, por pjesa më e madhe e materialit nuk është e njohur për publikun dhe kam sjellë çdo gjë që kam pasur në arkiv, çfarë do lloj fotografie, video agjerimi nga viti 98-99. Sa është numri materialeve të dorëzuara sot në Institutin për Krime Lufte? I don't know, it's hundreds of photos from UÇK. Flasim për qindra fotografi nga UÇK-ja dhe me orë të tëra gjirime nga pjesa e refugjatëve në vitin 99, kam qenë në Kleçk për së paku një muaj në atë zonë dhe ka pasur flasim për mijëra refugjatë që kanë qenë aty dhe i kam filmuar gjitha këto, por edhe pas luftës kam fotografuar disa vende të masakrave. Do me thonë, nuk bëhet fjalë vetëm për fotografit e viteve të 98-99, gjatë periudhës së luftës, mirë po ka materiale, fotografi e video të cilat janë bërë edhe pas qershorit të vitit 99, kur janë zbuluar masakrat të ndryshme në teritorin e Republikës së Kosovës. Sigurisht që po, një pjesë e këtyre, ose disa vende të masakrave i kam dokumentuar, njerëzit kanë dashur që t'i varrosin njerëzit sa më shpejt që është mundur, pra ka qenë shumë e rëndësishme që t'arrinë ato vende për t'i dokumentuar sa më shpejt. Ndërsa, tani, inshallah, unë dhe të tjerë po sjellim këto prova, këto dokumentime dhe shpresoj që këto të mbidhën, të sistematizohen, sistematizohen në Kosovë ashtu që të mund të përdoren pikë së pari për mësimet e historisë në Kosovë, po edhe prova për tribunalet e krimeve të luftës në të ardhmen. Aty sot në dokumentacionin të cilin e dorëzuat në Institutin për Krime Lufte, keni shkruajtur edhe një klauzol tek materiali i dorëzuar në këtë institut. Mund të ndash me shikuesit e televizionit Kosovës e çka saktësisht shkruan? Kam dashur që këtë material të jetë në dispozicion për se cilin që dëshiron pa pagesë, nuk dua kompenzim për to. Por ka disa kushte, nuk dua që njerëzit që ta bëjnë këtë komerciale, që mos përpiqen ta shesin sidomos në emër të dikujt tjetër dhe të përdoret, që mos përdoret për ndonjë mënyrë që nuk respekton UÇK-n apo betejën e popullit kosovar. Do thotë, këto janë kushtet e mia. Dhe këto janë pamjet të cilat një pjesë në fakt e pamjeve e videove të cilat i keni gjiruar gjatë kohës së luftës e të cilat sot janë dorëzuar në Institutin për Krimet e Kryera gjatë luftës. Ku është bërë ky gjirim nëse ju kujtohet? Kjo është zona e Kleçkës, si që thash, ka qenë një zonë e kontroluar nën kontrolën e UÇK-s dhe të gjithë populatat civile po zhvendoseshin nga fshatrat e tyre me traktor dhe vendoseshin në këtë kohë nën kontrolën e UÇK-s dhe ka pasur mija e mija njerëz. Të gjitha luginat atje kanë qenë të plot me njerëz, me traktor, me pleqe e fëmijë kështu më radhë. Ka qenë shumë rëndësi për mua që të filmoj, sepse dhe këto janë prova për spastrimin etnik dhe krimet e luftës. Dhe ju e tham që në fillim që keni qenë fotograf i ushtrisë shirimtare të Kosovës, të kthehemi 25 vjet pas, të lutem ju përveç Kleçkës keni qenë në të gjitha pjesët e Kosovës. Sa ka qenë e fështirë
që të tregohet botës për masakrat dhe luftën e cila po bëhet në vendin tonë dhe atë luftë ta pasqyrosh në mediat ndërkombëtare. Well, you know, I don't know if you are aware. Nuk e di nëse e keni ditur, por që në ditën e parë jam plagosur vetë në pashtrik. Në vitin 98, pra nuk kam arritur të bëj shumë punë, sepse kam qenë në një spital fushor atje dhe pata humbur kamerën time. Dhe sa kishte luftime, ishte gati e pamundur që të arrinin tek ato lokacione të masakrës, ishin nën kontrollin e serbëve. Pra ishte një dritor shumë e vogël kur të hiqeshin forcat serbe dhe para se të vinin familjarët për të varrosur, pra një dritare shumë e vogël e mundësisë për të dokumentuar çdo gjë. Dhe pikrisht doja të ndalesha tek plagosja e juaj në vitin 98, atë kohë ministri i punëve të jashtme të Norvegjisë u dasht që të bisedoj me ministrin e punëve të jashtme të Serbisë në mënyrë që ju të evakuonin nga shteti prej ku keni lindur dhe keni jetuar e vepruar. Sa ka qenë e vështirë ky evakuim nga zona e luftës për të dërguar në shtetin e Norvegjisë për të marrë trajtimin e nevojshëm pas plagosjes nga fortat serbe? Well, I used to say my biggest contribution. Më parë kam thënë që kontributi im më i madh për Kosovën ka qenë plagosja ime, sepse kjo ka detyruar ministrin tim të jashtëm që të negocionte me autoritetet serbe dhe pa që po mashtronin për çdo ditë. Një ditë thoshin që po mund të largohet, ditën tjetër do të arrestoheshin dhe pastaj terrorist ndërkombëtar më thanë kështu më radhë. Dhe dikur udhtova me UÇK-n. Dhe 3 muaj e gjysëm më vonë, kalova prapë pashtrikun dhe shkova në Shqipëri. Edhe sa ko pas trajtimit, pas plagosjes, u rikthyet si fotograf për sëri i UÇK-s? Well, I was out in October. Në tetor, në fillim të tetor, në fakt ishte 98-a, dhe ju nështrova një operacion, dhe u ktheva në mars të vitit 99, pak para se të fillonin bombardimet. Dhe në cilën pjesë të Kosovës keni qenë në kohën e bombardimeve? First I went to in Albania. Më së pari, shkova në Shqipëri, në zonën e Kosharës, po ndiqja forcat UÇK-s aty, por që shija që po avanconin te jetë shpejt, kështu që qëndrova aty dhe në fillim të majit dhe pasaj i bëra organizimet për të hyrë në Kosovë nga Macedonia, në fakt, sepse kufiri shqiptar atje ishte komplet i militarizuar, ishte vi fronti, apo jo. Dhe ecëm nga Macedonia deri në Kleçk. Na u desh një 10 ditë ecje, dhe sa arrita në shtabin e përgjithshëm, ku takova me Agim Çekun dhe safin e tij. Dhe cili ka qenë, ose cili është momenti më i vështirë që e kujtoni nga periudha e luftës, sa keni qenë fotograf, i luftimeve dhe i maleve ku kanë qëndruar popullata civile në malet e Kleçkës, të Kosharës e në viset e tjera ku edhe keni qenë ju? Well, it was always difficult. Gjithmonë ka qenë vështirë në fakt, por sigurisht të qenit i plagosur në një pritë, derisa u tërhoqa vetë zvarr kodrës, kjo ishte ndoshta pika më vështirë, por pasaj, do thosha që në 98-ën, ku nuk e kisha videokamerën time dhe isha në me forcat e UÇK-s, kjo ishte shumë vështirë si gazetar, sepse do të bëja shumë më shumë sesa po të kisha kamerën. Do të thotë, merja një kamerën nga Luli, tani Kadri Veseli, pra bëja fotografi, por jo filmim, sepse nuk kisha videokamerë. Dhe pas përfundimit të luftës, ose më saktësisht, në vitin 99, kur përfunduan bombardimet, edhe sa kohë qëndrove në Kosovë?
I stayed a few weeks. Qëndrova për ca javë në fakt, dhe pastaj u ktheva kur filloi lufta në Maqedoni dhe prapë u takova me UÇK në anën tjetër të kufirit. Dhe para se të kalojmë të flasim edhe për luftrat e tjera në të cilat keni qenë fotoreporter gazetar, sepse nuk është vetëm Kosova. Më intereson ta di pas përfundimit të luftës kur u ktheve në Kosovë dhe si e pe Kosovën nga pas lufta. Well, you know, I started working with Chechnya, so I fillova të punoj në Çeçeni në fakt dhe u angazhova atje për disa vite. Por më duhet të them që with the war of Kosovo, the Kosovars are the only people Kosovarët janë i vetmi popull being in touch with me after që kanë ruajtur kontaktin me mua më pas dhe më kanë shfaqur respektin e tyre. Kam shkuar në shumë luftra, por është i vetmi shtet ku njerëzit më mirëpritën dhe më trajtojnë me respekt teje të madhë për gjitho punë që kam bërë dhe me të vërtetë që moj këtë gjë të për shumë dhe shpresoj që me këtë dorëzim të fotografive, videove që kam bërë prapa në Kosovë është një lloj kontributi im ndaj këtij populli. Mendoni që këto fotografi dhe këto filmime, këto fakte të cilat sot i dorëzuan do t'i hyjë në punë shtetit të Kosovës në rast se do të kërkohet ose do t'i bëhet padijë shtetit të Serbisë për krimet e kryera gjatë viteve 98-99 në Kosovë. Well, this is just a small part of the puzzle. Vetëm një pjesë e vogël e gjithë mozaikut. Ka pasur mijëra krime lufte që janë kryer nga mijëra serbë. Pra, unë kam vetëm një pjesë të vogël të kësaj. Por është me rëndësi besoj unë që gjeneratat e reja pikë së pari të shohin vetë me sytë të tyre se çfarë ka ndodhur gjatë luftës. Edhe për luftëtarët, por edhe për popullatën civile. Pra, atë vështirësi që kjo gjeneratë ka përjetuar, ashtu që gjenerata e re tash të jetë lirë të flasë shqip pa pasur nevojë të mësojë serbishtën. Dhe përmendet gjatë bisedës, përmendet disa komandantë të cilët kanë qenë në UÇK pas luftës, përveç popullatës që ta ka shprehur mirë njohjen dhe dashurin, keni vazhduar kontaktet, qoftë me komandant ose qoftë edhe me pjesëtarë të tjerë të luftës UÇK-s. Can you repeat, please? A mund ta përsërisni, ju lutem pyetjen. Përmendet disa emra të komandantëve të UÇK-s me të cilët keni pasur kontakte gjatë luftës, por pas përfundimit të luftës, e tha që populli i Kosovës ju ka shprehur mirënjohje dhe dashuri, keni pasur kontakte qoftë me komandantë të ndryshëm të UÇK-s apo edhe me pjesëtar të UÇK-s të cilët i keni njohur gjatë atyre muajve ose viteve të cilët keni qëndruar në malet e Kosovës. Yeah, yes. I mean, on Friday I'm going to meet Të premte në fakt do të takohem me një mik military hospital që ka qenë në pjesë e spitalit fushor, atëherë bashkë me mua. Pra kam ende kontakt me shumë njerëz, edhe luftëtar, por edhe civil. Pra po. Dhe kjo është mënyra e vetme kur ju keni mundur që ta pasqyroni luftën dhe krimet e masakrat e shumta të cilat janë kryer në Kosovë. Keni bërë një punë të madhe, fotografi të cilat e thash edhe në fillim janë publikuar jo vetëm në opinionin kosovar, por edhe në atë botror, në mediat më prestigjioze të mundshme dhe përveç Kosovës, ju keni marrë pjesë edhe në luftrat të ndryshme. Ku ka qenë territori ose terreni më i vështirë për të raportuar ose për të fotografuar dhe dëshmuar krimet të cilat po kryen ndaj popullatës civile? Oh, that's a tough question. I mean, që nga pyetje pak e vështirë. Zakonisht është vështirë. Çeçenia ka qenë vështirë. Kosova ka qenë vështirë. Edhe Sri Lanka ka qenë vështirë. Afganistani jam rrëmbyer atje nga njerëzit që i kam filmuar, edhe kjo ka qenë një ngjarje vështirë. Siria për shkak të atij shtetit islamik është dashur që të jemi të kujdesshëm. Shumica e zonave në luftë janë shumë të vështira për të raportuar në fakt. Por
Do thosha. What makes ajo që was very hard in Kosovo is është ka qenë vështirë në Kosovë, është që është vend tet i vogël. Pra kur u bëja lufta frontale, nuk kishte vend më për të fshehur. As civilët, as gazetarët, as kushdo që ishte brenda aty, nuk kishte më hapësira për të fshehur. Në Ukrainë për shembull sot mund të kesh luftime në një vend dhe shkon dhe shkon udhton për ca orë edhe shkon në klub nate. Pra nuk ka qenë nuk është problematike si në Kosovë. Po derisa në Kosovë u plagoset nga forcat serbe gjatë qëndrimit të juaj në Afganistan për të raportuar edhe nga kjo pjesë, atje u morët peng nga talibanët. Mund ta ndash edhe këtë përvoj me shikuesit e televizionit Kosovës? Well, yes, it was a stupid thing actually. I was ka qenë një gjë goxha çmendur në fakt. Isha me disa taliban atje dhe më ftuan, por donin vetëm para dhe kërkuan gjysmë milioni dollar për lirimin tim. Negociuam dhe pastaj u pajtuam për një 20,000 dollar. He was never receiving por the money. Por asnjëherë nuk e kanë marrë para, sepse kishte shumë presion brenda talibanëve që ai të më lironte, kështu që pas 6 ditësh u lirova. Pra ishte një kidnapim po light version, kështu i lehtë. Ishte e frikshme qëndrimi me taliban për ato ditë sa u morët peng. Mund na japësh më shumë detaje nga kjo ngjarje. When you are with people and they say they're going to cut your head off tonight. Kur je me njerëz që thonë se do ta takosim kokën sot, është frikshme në fakt. Ka mundur të ishte pak më dramatike sepse më thoshën që do të më shesin tek disa grupe ekstremiste në Pakistan, por që leadershipi taliban nuk pajtohej me këtë kidnapin dhe i bënin presion këtij tjetrit. Edhe përveç raportimeve si gazetar dhe fotoreporter, reporter i luftrave të ndryshme, keni bërë edhe filma të cilët po ashtu i përkasin periudhës së luftrave. Do të vazhdoni të bërni ndonjë film për Kosovën? About Kosovo? Për Kosovën. I function best when there is. Unë punoj më së miri kur ka luftë. Ja, kështu njerëzit si unë funksionojnë. As long as it's peaceful. Për atë sa është paqësor dhe shpresoj që kur të mos ketë ndonjë gjë tjetër, nuk do të bëj film për Kosovën, falni. Po me që jeni person dhe jeni profesionist i pasqyrimit të luftrave, keni qenë këtë kohën e fundit në Gaza? No, it's not possible to go. Jo, nuk është e mundur që të hyet në Gaza. Jo. It's not no point in going there. Nuk ka kurfa kuptimi që të hyet aty. Është rrezikshme. No, it's not possible. It's jo, është thjesht e pamundur të hysh. Egjiptianët nuk të lënë, nuk lënë izraelitët nuk do të lënë gjithsesi. But thank you God, the Palestinians kanë press corps, you know, very një trup goxha të mirë të mediave dhe po sigurojnë informata të se çfarë po ndodh atje me krimet e luftës dhe po shpërndajnë informata të mjaftueshme. Po pasqyrohet ajo çfarë po ndodh fal mediave palestineze, thani. Can you repeat that? Po pasqyrohet ajo çfarë po ndodh në Gaza fal mediave palestineze. Yes. Si një media. It is being presented në fakt po prezantohet fatkeqësisht. Sigurisht mediat janë kështu ndërkombëtare janë pro-Izraelit, megjithatë informatat po rrjedhin, po dalin jashtë për shkak të mediave lokale palestineze. Janë shumë të rëndësishme. Të kthehemi pak edhe për pak minuta tek Kosova, me që ju kemi në vizitë. Si e pat Kosovën 25 vjet pas çlirimit? Pat ndryshime të mëdha qoftë edhe tek kolegët gazetarë dhe mediat, por edhe në përgjithësi në zhvillimin e Kosovës. Well, you know, when I came to
Prishtin, I was in Prishtina last year. Kam qenë në Prishtinë vitin e kaluar dhe ku erdha vitin e kaluar ishte komplet ndryshe, nuk e baja mend fare. Kosova is really established like a European country. Vërtet vend evropian tashmë. The only worry I have is that vetëm ja bëng që kam është që jeni gojja kështu të vend të vetë kënaqur. Paqja që keni është shumë e mbrisht. Çfarë do lloj ndryshime në presidencën amerikane? Ja me një moment mund të ndryshoj edhe praninë e trupave të huaja që janë këtu. Pra, unë do thësha që duhet të përgatiteni, t'jeni gatshëm, që situata të jetë jo stabile edhe shumë shpejt të destabilizohet dhe të t'jeni gatshëm për një luftë tjetër. Do thësha për para që serbët që janë ende duke u ankuar për betejën që kanë humbur një 600 vjetë më parë në Fushkosovë. Tani, do ta harrojnë ata një betejë që ka ndodhur 25 vjetë më parë? Jo. Mendoni që do të mund të ndodhë dhe një luftë në mes të Kosovës dhe Serbisë, duke pasur parasysh që kemi fituar lirin 25 vjetë më parë dhe kjo fal edhe ndihmës së miqve ndërkombëtar e në këtë rast edhe shtetit norvegjez, që ka pranuar edhe shumë qytetar të dëbuar nga Kosova në vitin 98 e vitin 99. Yes. No, I said you should hope for the best, but you should prepare. Gjithsesi që shpresa është për më të mirën, mirë po duhet jemi të gatshëm për ato që mund të ndodhë më e keqja. Mund të ndodhë që të krisë një luftë e re dhe të thjesht duhet jeni të përgatitur për këtë gjë. Gjithsesi, por e kemi edhe KFOR-in, tashmë kemi edhe forcën e sigurisë Kosovës, kemi policinë e Kosovës, kemi trupat e KFOR-it që janë vazhdimisht në gjithë territorin e Kosovës dhe shpresojmë që lufta në Kosovë ka përfunduar në vitin 99. Yeah, let's hope that. Po, ajo shpresa, po. Pa, shpresojmë për më të mirën, por jemi gati për më të keqen. Gjithsesi, ne shpresojmë që ju të vini në Kosovë dhe të bëni fotografi vetëm të mira dhe të fëmijëve të gëzuar dhe jo fotografi e video të cilat u shfaqen në ekranet e shikuesve të televizionit të Kosovës në përmale ku janë dëbuar nga shtëpitë e tyre. Yes, let's hope so. Edhe unë shpresoj ashtu, po. Ishte kënaqësi që ju pata në studio dhe ju falenderoj shumë për kohën që ndatë me ne dhe shikues të televizionit Kosovës. Thank you, it's an honor to be here. Është nderë që t'isha këtu. Falenderit.